Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse keni debate në shtëpi, këto 3 gjëra largojnë syrin e keq nga familja juaj. Jeni ndjerë ndonjëherë keq pasi një person ka ardhur në shtëpinë tuaj. Keni vënë re se si gjendja juaj shpirtërore dhe humori ka ndryshuar nga një moment në tjetrin. Çfarë duhet bërë? Për të pastruar energjinë nga shtëpia juaj ose ambienti juaj i punës, mund të përdorni disa objekte të cilat sipas filozofisë Feng Shui mund të ndryshojnë jetën tuaj. Ja cili është kuptimi i secilit prej këtyre objekteve. Pasqyra jashtë shtëpisë. Mbajtja një pasqyre jashtë derës kryesore të shtëpisë parandalon hyrjen e energjisë negative. Objekti përfshin një atmosferë misticizmi dhe misteri, duke reflektuar me besnikëri gjithçka që ka përpara. Pasqyra ja kthen atij që i drejtohet. Në këtë mënyrë negativiteti do të mbetet jashtë. Megjithatë, vendosja tek porta nuk është një ide e mirë, sepse kjo mundet edhe që të pengojë edhe hyrjen e fatit dhe pozitivitetin. Vendosja para dritares varet nga peizazhi që pasqyron. Nëse pamja gjithashtu është e shëmtuar ose shikon nga ndonjë spital apo mjedis i trishtuar, atëherë zgjidhni një vend tjetër sepse këto imazhe do të pasqyrohen brenda shtëpisë tuaj. Në dhomën e gjumit mos e lini në pozicion që pasqyron njerëz të cilët flen. Në kuzhinë është mirë që ju ta vendosni pas sobës. Mundësisht duhet të kujdeseni që të reflektojë imazhe lulesh. Kripa e trash. Kripa e trash është e aftë që të mbërthejë dhe të mbajë energjinë e mjedisit. Vendosni një gotë me krip të trash në shtëpi dhe lëreni që të liroheni nga negativiteti. Ndërrojeni çdo javë sepse zakonisht ajo është e ngopur me energji. Mund të vendosni dhe një vazo transparente dhe në të vendosni disa degë të thata. Kështu mund të përdorni edhe si dekor. Kripa simbolizon forcën, pastrimin, rinovimin e energjisë dhe neutralizimin e syrit të keq. Tërfili. Tërfili me 4 fletë lidhet gjithmonë me fatin. Përveç se simbolizojnë elementet e natyrës, tokën, zjarrin, ujin dhe ajrin, simbolizojnë edhe ciklet e plota si për shembull 4 stinët apo fazat e hënës. Sipas përvojës popullore, fati është akoma edhe më i madh kur ju e gjeni rastësisht, pavarësisht faktit nëse e keni kërkuar apo jo. Mbajtja e tij në shtëpi tërheq dashurinë, pasurinë dhe bollëkun. Nuk do të ketë hapësira për negativitet. Gjithashtu, këtu ne do t'ju tregojmë se edhe gjetja dafinës ka vlerat e saj shëndetësore. Ne po jetojmë në kohë të vështira me probleme emocionale, vështirësi ekonomike dhe kriza nga motive të ndryshme të cilat munden që të ndikojnë negativisht në shëndetin tonë. Kjo është arsyeja pse është e nevojshme të qëndroni të fortë shpirtërisht dhe mendërisht. Pastrimi i energjisë negative dhe disa rituale të thjeshta të mbrojtjes psikike janë mjete efektive për t'i larguar ato nga vetja juaj ose nga ambienti në të cilin ju jetoni. Pastrimi i mjediseve nënkupton krijimin e një ambienti tepër të qetë dhe të shëndetshëm për shëndetin tuaj. Për të pastruar ambientin nga energjia negative, veproni në këtë mënyrë. Vendosni gjysmë limoni në secilin cep të shtëpisë dhe hidhni pak krip të ashpër. Kripa thith dhe ndryshon energji negative duke i larguar ato. Pas një jave ajo do të ketë thithur të gjitha energjitë negative. Mund ta përsërisni atë sa herë që ju e shihni të nevojshme. Kundër syrit të keq. Vendosni një gotë me ujë me një grusht krip të trashë në komodinën tuaj pranë shtratit për 3 ditë rresht. Lëreni atë gjatë natës, por ndryshojeni çdo ditë. Kundër fatit të keq.
Keni nevojë për një filxhan me krip të trash, një filxhan gjethe dafine të bluar dhe 3 thelpi hudhre të tharë dhe të bluar. Përzieni që të gjithë përbërësit, pastaj spërkatni të gjithë shtëpinë, veçanërisht cepat. Të nesërmen pastroni dyshemen plotësisht duke hedhur mbeturinat. Gjithashtu, këtu do t'ju tregojmë se në qoftë se jeni ndjerë ndonjëherë keq pasi një person ka ardhur në shtëpinë tuaj, ai mundet të ketë sjellë energji negative. Ndjenja si zemërimi apo xhelozia mund të influencojnë direkt në ambientin e shtëpisë tuaj, dhe në qoftë se kjo ka ndodhur me ju, ne këtu do t'ju tregojmë disa objekte të cilat mund të ndryshojnë fatin tuaj. Syri blu, i quajtur ndryshe edhe syri mbrojtës ndaj syrit të keq, objekti premton mbrojtje për ata që e mbajnë. Kur vendoset në shtëpi tek dera kryesore, formon një lloj barriere për hyrjen e energjive negative. Disa njerëz zgjedhin ta mbajnë jashtë portës, ka edhe nga ata që e mbajnë në makinë ose në tryezën e punës. Ky objekt është në gjendje të kapë energjinë tuaj negative të mjedisit përreth, kështu që ka shumë gjasa që në një ditë të bukur të thyhet. Kjo do të thotë që ka përmbushur rolin e pastrimit. Nëse ndodh të vendësoheni me një tjetër, nuk është rastësisht që sot shohim shumë bizhuteri me këtë sy. Në fund të fundit, mbajtja e energjisë negative larg trupit nuk është asnjëherë e tepërt. Lajmëtarja e erërave. E dini që kambana e vogël të cilët disa njerëz e mbajnë tek porta e shtëpisë kur lëviz emton tingullin bazë të erës, quhet lajmëtarja e erërave, dhe përveç se emton një tingull relaksues që të jep kënaqësi ta dëgjosh, mundet që të purifikojë edhe ambientin tuaj. Kur vendoset në hyrje të shtëpisë, mba larg zilin dhe kështu shtëpia juaj ka më shumë mbrojtje. Në disa modele gjenden edhe gur simbolik në përbërjen e saj. Kjo është një mbrojtje shtesë për shtëpinë. Bëni një dush me ujë me krip. Uji duhet të jetë më shumë se i vakët, pra i nxehtë derisa trupi mund ta durojë. Më pas hidhni në vask krip deti dhe sot buke, element që veprojnë si pastrues. Nëse doni, mund të shtoni dhe vajra esencial ujit tuaj. Gjatë kohës që ndodheni në ujë, vizualizoni energjinë e mirë. Bëni disa lutje me veten dhe imagjinoni një dritë të bardhë e cila vjen bashkë me gjëra të bukura që prisni t'ju ndodhin. Kërkoni që energjia negative të largohet nga ju duke e bërë një me ujin dhe kripën. Bëheni për 30 deri në 40 minuta këtë në mënyrë që uji të mund t'ju pastrojë dhe të largojë prej jush gjithë energjinë e keqe. Ndisni një qiri. Vendosni një qiri në një enë dhe shtoni ujë. Hidhni ujë në enë derisa qiriri të mbulohet thuajse plotësisht. Është mirë të përdorni një qiri të zi nëse keni një të tillë. Spërkatni një grusht kripe në ujë rreth sheqerit. Hidheni kripën në dorën tuaj dhe më pas spërkateni ngadalë në formë rrethi përreth qiririt. Merrni frymë thellë dhe ngadalë rreth qiririt, ndërkohë që vizualizoni dritën e bardhë që simbolizon energjinë pozitive. Në fund, ndiseni qiririn dhe thoni një lutje për gjërat që do doni t'ju plotësoheshin. Shtoni pasqyra në shtëpinë tuaj. Pasqyrat përdoren shpesh në feng shui për të drejtuar dhe zhvendosur rrjedhjen e energjisë në shtëpinë tuaj. Vendosja e një ose më shumë pasqyrave në mënyrë strategjike rreth shtëpisë tuaj mund të rrisë dritën, duke sjellë shkëlqim në hapësirën tuaj, duke bërë dhomën të ndihet më e bardhë dhe më e gjerë. Kjo krijon ndjesinë e një ambienti më të ngrohtë dhe komod. Vetëm siguroni që pasqyra të reflektojë diçka pozitive në shtëpinë tuaj. Vendosni kristale. Kristalet shëruese përdoren nga shumë njerëz për të pastruar dhe për të mbrojtur trupin, shtëpitë dhe bizneset e tyre. Ju mund të vendosni një kristal kudo në shtëpinë tuaj, ku ndjeni nevojën për të hequr energji negative ose për të tërhequr ato pozitive. Përdorni gur të çmuar mbrojtësi, ametisti, turmalina e zezë, syri i tigrit për të pastruar energjinë negative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!